Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në Jetë Shqiptare, ku edhe sot do të kemi shumë çka për të trajtuar tematika të ditës, protagonist në studio, por edhe lidhje të drejtë për drejta. Ndalemi si fillim tek një lidhje e drejtë për drejta, Andri, sepse sot luhet ndeshja Shqipëri-Çeki e vlefshme për eliminatorit e kampionatit Euro 2024. Dhe në lidhje të drejtë për drejtë kemi kolegen Klodiana Shpendi, e cila do të na sjell pak nga atmosfera, vetëm pak metra më larg Radio Televizionit Shqiptar flas, sepse stadiumin e kemi shumë afër, për të na sjell atmosferën e disa orëve përpara nisjes së ndeshjes së sotme Shqipëri-Çeki. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, Andri, Elona, përshëndetje të gjithëve të dashur miq. Ashtu siç e përmendët edhe ju pak më parë, sonte në mbrëmje do të luhet ndeshja midis Shqipërisë dhe Çekisë. Unë jam e pozicionuar në këto momente pranë stadiumit Air Albania, arena kombëtare, ku duhet thënë, edhe pse mungojnë disa orë nga fillimi i ndeshjes, atmosfera ka filluar të ndizet, ndjehet më e gjallëruar edhe nga vetë kalimtarët, tifozë, të shumë, duhet thënë. Po ndërkohë, Klodi, çfarë mund të themi, çfarë mund të flasim për masat që janë ndërmarrë për sigurinë, për të forcuar sigurinë? Po, Andri, duhet thënë që janë njësër masash të cilat duhen zbatuar në mënyrë të tillë që të ketë një mbarvajtje të situatës si para, ashtu edhe pas ndeshjes. Duhet vënë theksi që tifozët do të kontrollohen imtësisht në mënyrë të tillë që të mos fusin në stadium çakmak apo banderola të cilat përmbajnë thirrje raciste apo çdo send tjetër që mund të çojë në incidente të pakëndshme. Klodi, sot është madje duhet thënë edhe në rast se shkelen këto rregulla, parashikohen gjoba deri në burg. Klodi, sot është njoftuar për bllokim të rrugëve në disa segmente të kryeqytetit. Cilat rrugë do të jenë të bllokuara? Po, Elona, në fakt, është një informacion që mund të ndajme të gjithë shikuesit që po na ndjekin në këto momente. Janë disa rrugë në të cilat do të blokohet qarkullimi i makinave, sigurisht dominojnë rrugët të cilat janë edhe më afër stadiumit, më konkretisht bulevardi Dëshmorët e Kombit, 20 metra mbi urën e Dajtit, është rruga Papa Gjompali 2, rruga Dervish Hima pranë ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, rruga Simzeneli pranë ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, rruga Themistokli Gjermeni, rruga Ismail Qemali te kryqëzimi i liceut, rruga Mustafa Matohiti pranë shkollës Kosova, rruga Jul Variboba pranë postës, rruga Lek Dugagjini pranë ish gardës Republikës, rruga Avdyl Frashëri pranë kryqëzimit të librit universitar. Klodi, me sa shoh aty është tamam ajo shpreha qetësia përpara stuhis, sepse shoh një lloj qetësie sigurisht që në orën 17 që do të çelen portat edhe mezi presim të shohim se çfarë do të ndodhë dhe urojmë të mirën për kombëtaren tonë. Por ndërkohë di që një tjetër ambient për ata që smundën të jenë do të brenda në stadium dhe që s'kan siguruar dot bileta do të jetë edhe një hapësirë tjetër në sheshin Skënderbej apo jo? Ke informacion që aty do të festohet 12 orë, 12 tetor, 12 orë festime? Po, Andri, është shumë e vërtet, në fakt në sheshin Skënderbej për të gjithë tifozët kuq e zi, do të jetë një festë e vërtet mbi 12 orë edhe për të mbështetur, le të themi, ekipin ton kombëtar. Klodi, atëherë kur do të hapen në zyrtarisht dyert e stadiumit për të mirëpritur fansat nga të dyja krahët e tifozërisë? Po, Elona, portat dyert e stadiumit për të gjithë tifozët do të hapen në orën 17. Urojmë shumë që gjithçka të shkojë mirë, të shkojë qetë mbi të gjitha, pavarësisht se po Klodi. Unë në fakt Andri, duke qenë se edhe shumë njerëz turistë që vinë nga Çekia e shfrytëzojnë Shqipërinë për ta eksploruar edhe në pikpamjen turistike. Në fakt është shumë interesant fakti që Federata Çeke ka këshilluar tifozët që të provojnë tavën e kosit dhe burekën kur të vinë në Shqipëri. Pjatat karakteristike tradicionale shqiptare dhe kjo ka qenë një nga këshillat e Federatës Çeke të futbollit. Pas kanë diskriminuar tavën e dheut, Klodi. Klodi, të falenderojmë për lidhjen direkte. Faleminderit edhe si një turizëm sportiv duhet thënë, ha? Patjetër. Ne të falenderojmë për gjithë informacionin e përcjell dhe urojmë pse jo që gjithçka të shkojë qetë sot, po thuaj edhe pak më, por mbi të gjitha fitore për Shqipërinë. Të përshëndesim Klodi, faleminderit. Ndërsa ne do të ecim me ritëm. Do urojmë zemër një fitore të thellë madje të kombëtarës tonë. Sigurisht. Po, se ne duam dhe fitore, po e duam dhe thellë, drejt. Faleminderit, përshëndetje. Faleminderit, faleminderit.